knaqet me ne. E falemendrojmë Allahun xhellahu shanuhu vazhdimisht dhe pandalë, ashtu si që vazhdueshme dhe pandalëshme janë mirësit Allahun xhellahu shanuhu ndajte. Ndërsa salavatet dhe selamet të përzemërta i dërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem. Ati për cilin Allahu xhellahu shanuhu në Kur'anin famullar tha: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dhe ne, o Muhammed, nuk të kemi dërguar ti ndryshe vetëm se mëshirë për parë njerëzit. I dërgojmë salavatet dhe selama ati, se cilin Allahu xhellahu shanuhu me lavdëron në Kur'anin famullar dhe tha: "Wa innaka la'ala khuluqin 'adhim." Me të vërtet ti, o Muhammed, je në shkallën më të lartë të moralit të mirë. Allahu xhellahu shanuhu qoftë i kënaqur me të, me familjen e ti të pastë, me shokët e ti të ndershëm dhe me gjithë ata besimtarë dhe besimtarë që i kanë gjekur, e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, neve javën e kaluar filluam të flasim diçka në lidhje me historikun e haxhit, historikun e ndërtimit të shtëpisë së Allahut xhellahu shanuhu. Dhe përmendëm se ai që i ka ndërtuar, i ka ngritur temelët e qafës ishte Ibrahimi alayhi salatu wasalam së bashku me gjallën e tij Ismail. Pasi që ata e bënë ndërtimin e qafës këtë punë madhështore, këtë punë shufistike, ju drejtuan Allahu xhellahu shanuhu duke bërë lutje, duke thënë: "Rabbena të kabel minna," o Zot, ne e pranoti neve këtë punë të mirë. Për arsye se realisht një punë qoftë ajo edhe shumë e madhe, nëse nuk është e pranume të Allahu xhellahu shanuhu, ajo është e pavlerë, ajo është e humbur. Prandaj edhe është shumë e rëndësishme që neve me njëherë pasi që e bëjmë një punë të mirë, t'i ngrejmë duart tona lart dhe t'i lutemi Allahu xhellahu shanuhu që ai t'na i pranon lutjet, na i pranon ibadetet dhe punët tona të mira që i bëjmë. Pasi që ata përfunduar me ndërtimin e qafës, Allahu xhellahu shanuhu i drejtohet Ibrahimit alayhiselam duke i thënë: "Wa adhim fin nasi bil hajj." O Ibrahim, thiri njerëzit për në haxh. Ibrahimi alayhiselam, të ndëruar vëllezër, pasi që ai në atë vend ku e kishte ndërtuar shtëpinë, Allahu ishte i vetëm. Ishte vetëm ai, gruaja e tij dhe gjali i tij dhe nuk kishte asnjëri përreth tij. Kanë me e thirë për në haqë ku nuk ka askush për e thirë. Kanë me e thirë për në haqë ku nuk e ndëgjon askush thirën e ti. Pra ndaj i tha Allahu xhellahu shanuhu, tha: "Ja Rab, kanë me e thirë në haqë ku nuk ka asnjë njeri për e thirë." Allahu xhellahu shanuhu i tha: "Ja Ibrahim, ti tha thiri, ndërsa unë dhe e për cilë i thiri. Ti tha thiri njërë, ndërsa a i cili dhe e për cilë e këtë thirën tënde, te qdo njeri jam unë." Prandaj kështu realisht janë gjitha punët të ndëruar vëllezër. Neve jemi vetëm sebeb për mundua një punë. Ai i cili na jep neve sukses në realizimin asaj punë, ai i cili na ndihmon neve që ta bëjmë një punë, është Allahu xhellahu shanuhu. Prandaj ti nisë punën, Allahu xhellahu shanuhu të ndihmoj. Ti i ndëruari Allah, thiri të tjerët në fenë Allahu xhellahu shanuhu. Udhëzimi është në rrugë të Allahu xhellahu. Udhëzimi është në dorë të Allahu xhellahu shanuhu. Ti dil dhe kërkoj riskun tënd. Risku është në dorë të Allahu xhellahu shanuhu. E jona është i ndëruari Allah, ti marrëm se vetë. Pastaj ai i cili i qon në fund punën tona është Allahu subhanahu wa taala. Sa ka njerëz të atill që për shembull thot: "I kam thënë gjallit tem mi herë, di herë të falë namaz, mirë po ai hala nuk falë namaz. I kam thënë vajzës time disa herë mbulohet, di po ja që ajo ende valon, vazhdon të jetë pa mbuluar. Kam bëu këtë dhe kam bëu atë, mirë po ende nuk ka sukses." E jo në i ndëruar i vëlla është punoj, e jo në është mundohemi, Allahu xhellahu shanuhu është ai i cili jep rezultat. Allahu xhellahu shanuhu është ai i cili jep sukses. Prandaj edhe neve shohim se këtë thirrje të Ibrahimit alayhis salam, kur i thirri njerëzit për në haxh, Allahu xhellahu shanuhu e përcjelli në çdo njeri, gjenerat pas gjenerate, kohë pas kohe, dhe kjo do të vazhdojë deri në ditën e Kiametit. Prandaj edhe haxhit kur nisëm
për në haqë, thrasën, përtasën, duke thënë, lebejk, Allahume, lebejk, tu përgjigjëm, o Zot, tu përgjigjëm. Do me thënë, asaj thirje, që për mes Ibrahimit, a.s. ti, neve në thire për në haqë, ne e ndëgjuam atë thirje, dhe ju përgjigjëm asaj thirje, dhe ne sot kemi ardhë të bëjmë haqë. Ndëruar i po, nuk ka drejtësi më të madhe për një njeri, për një besimtar, se sa të jetë deri nga ana e Allahut xhaleshanu, të jetë musafiri Allahut subhanahu wa taala. Për arsye se shpërblimi i haxhit është shumë i madh. A nuk ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam, el haxhu mabruru, leysa lahu jazaa'un ila al-jannah. Haxhi mabrur, haxhi i pranuar te Allahu xhaleshanu. Ka shpërblim tjetër vetëm se xhenneti. E ne të gjithë e duam xhenetin. Të gjithë ne besojmë ta fitojmë xhenetin. E Allahu xhaleshanu na i ka mësuar që neve përmes haxhit ta fitojmë xhenetin Allahu xhaleshanu. Mirpo ka vënë Allahu xhaleshanu disa kushte. Nëse neve duam që përmes haxhit ton ta fitojmë xhenetin Allahu xhaleshanu, duhet që ai haxh të jetë me brur. Të jetë me brur, do me thënë, t'i plëcoj aj haqë disa kushtë. Kushti i parë që duhet t'a plëcoj një haqë, për me qenë i pranuar të Allahu Gjendëshan, dhe për me pas aj haqë shpërblim gjenetin Allahu Gjendëshan, duhet që një jeti jonë, në kryerjen ati haqë të jetë për hirë të Allahu Gjendëshan. Të jetë një jeti jonë i sinqerë, të shkojmë të bëjmë haqë me qëllim që të arim në cina Allahu Gjendëshan. Sepse Allahu xhaleshanu nuk i pranon vetëm sa ato ibadete që bëhen në emër të tij. Nëse dikush bën punë shumë madhështore, shumë të mëdha, nëse nuk janë të sinqerta për hir të Allahu xhaleshanu, ato punë janë të refuzuar, ato punë nuk i pranon Allahu, për ato punë nuk shpërblen Allahu xhaleshanu. Prandaj të dëruar vëllezër, mund thotë dikush prej neve, çdo njeri që niset për në haxh e ka për qëllim knejtësinë në Allahu Gjendëshan. Neve shpresojmë dhe i lutemi Allahu të jetë kështu, mirë por realisht shohim se ka shumë njerëz të cilët përmes haxhit të tyre nuk e sinojnë knejtësinë në Allahu Gjendëshan, po përmes haxhit të tyre sinojnë që njerëzit t'i lavdrojnë ato, përmes haxhit të tyre sinojnë që të kejnë një pozitë më të lartë në shoqëri ku ata jetojnë. E dini të ndëruar vëllezër sa ka prej haxhive që nisën shkojnë në haxh me qëllim që njerëzit kur të vijnë prej haxhit ta thirrin ato haxhin. Bile me nuk e thirr haxhin, i ndrohet ai njeri. Pra ki njeri në këtë rast haxhin e tij, a e bën për hir të Allahut që dëshon apo jo? Prandaj të ndëruar, kushti i parë pra nëse duam neve që haxhi jon të jetë i pranuar të Allahut, të jetë me brur, është që ai haxh të bëhet me qëllim të arritjes haram,
dhe tani mendon të shkojnë hak, do shta Allahu Gjellëshanu, do të më falë mu këtë pasurin që i kam fitu më haram. I ndëruar i pla, nëse duam neve që haqë jonë të jetë me brun, duhet me pa tjetër që atë pasurin, me cilën neve të e bëjmë haqë të jetë e fituar në formë Allah. Nëse neve duam që haqë jonë të jetë me brun, të jetë i pranuar të Allahu Gjellëshanu, duhet që neve para prakisht, duhet që neve para prakisht të pregatitemi për në haqë. Të pregatitemi duke marë dijen e të haqë, duke i ditë dispozitat e haqë, duke i ditë regullat e haqë. Të ndëruar vlezër, fatkecisht ka shumë prej atyre besimtarve që shkojnë në haqë, mirë po ajë nuk ka as pak njohuri para prake rreth regullave të haqë. Nuk e dinë se çka janë farzët e haqë, nuk e dinë se çka janë vaxhipët e haqë, nuk e dinë se çka e prish dhe çka e ndreq haqën e ti. Pra ndaj i ndëruar i vla, a dua val nuk të bëjnë një haqë si duhet, a njëri i cili nuk ka njohuri rreth dispozitave të haqën, pa t'i shumë se jo. Pra ndaj kërkohet për çdo haqiju që ajë kur të bëjnë një jetin për me shku në haqë, të informohet rreth haqën, të informohet rreth dispozitave të haqën, në mënyrë që haqin të bëj në formën matë mirë punqë. Kjo është pregatitje dhe me thanë në ti, po gjithashtu, ai haqi i cili ka bëhe një jetë për me shku në haqë, duhet të pregatitët shpirtrisht, duhet të pregatitët shpirtrisht për udhëtimin e ti më të rëndësishëm të jetës e ti. I ndëruar i pa, të jesh haqi dhe me thanë të vizitosh shtëpinë Allahu Gjellëshanu të parën të ndërtuar me si përfaqin e topës. Të jesh haqji do me thamë, të jesh musafiri Allahu Gjellëshanu. Pra ndaj nuk kudzan as njani prej neve, ta merë rrugën e ti të utimit për në haqë, pa mos u pregatit u shpirtrisht. Sepse nuk mund të shioje haqin, nuk mund të shioje ritualet të haqin, vetëm sa i njeri cili para prakisht është pregatit u shpirtrisht për haqë. E dini të ndërruar lezër sa ka ata atilë që shkojnë në haqë, me pa dëshirën e ti. Ka ata atil shumë që shkojnë në haqë, thot unë e zdryshën shkojnë në haqë, mi po djemë ku shkojnë në haqë. Ka zonë një hoqë, vëllaj, thot një prej aqive të kanë, kishtë hukët në haqë, kishtë hukë në harem, dhe ishte më vështetë në shtilën e gjamis, qabës edhe gjamë, kishtë mërzit. Dhe thot, ishan të gjemë të ti, thot në prunë, gjemë të të mbukit. Ai nuk ka shkua që me dëshirën e ti, po thot gjemë prunë tu edhe ato në prunë dhe të mbukë. Ka të atil të ndëruar lezër që shkojnë në haqë mirë po tëftohet, subhanallah, do me thonë të pak në haqë, tëftohet shkojnë në haqë, tëftohet shpirtrisht në bëjnë haqë dhe tëftohet këthejnë prej haqë. E ke pa dhe njoni kur vim prej haqë, kur e pje që ka nove në haqë, dhe me, i bom që ato gjithu është edhe usos punë. Do me thonë, ai shijet të ai se nuk është knaqë me haqën e ti. Shijet se ka aftotësi në zemën e ti. I ndëruar i pa, a thua val këtë haqë mund të apranon Allahu Gjellëshanu. A thua val për këtë haqë Allahu të shpërbleje me gjenet, kur ti nuk e kishiju atë me zemrën dhe me shpirtin tënë. Paramendoni i ndëruar i pa, si do të reagon të ndonjani prej neve nëse do t'i thuashte, ti e ke fitu gjenet. A thua val ai aqëtohet dhe pranon të këtë, pa dishim se do t'gazmoheshte nëse do i thuashte ndonjani prej neve e ke fitu gjenet. E si valë atëherë nuk ka smosh dhe nuk nagjës shpirtrisht dhe kësa e viziton shtëpina Allahu Gjellëshanu. Pra ndaj këto të ndëruar vlezër, duhet t'i plëcoj një haqi, nëse donë që haqi ti të jetë me bru, nëse donë që haqi ti të jetë i pranuar të Allahu Gjellëshanu. Të ndëruar vlezër, nëse neve duham të shijojmë haqi, duhet pa tjetër që t'i kuptojmë ritualet e haqi. Ti kuptojmë kurëzit e ritualeve të haqë, për arsije se nëse neve ritualet e haqë të i mërnim, të i shikonim vetëm formalisht, nuk do të mundqim që të knaqëm i shpirtrisht. Nëse të i shikonim vetëm formalisht veshën e ihramëve, nëse të i shikonim vetëm formalisht qëndrimin e Arafat, nëse të i shikonim vetëm formalisht të avafin rreth shtëpisë të Allahu Gjellëshanu, kjo pa dishim se nuk do të knaqë të shpirtrisht. Mirë po, kur besimtari, kur haqiju të i ditë e urëcit e ritualeve të haqit, kjo pa tjetër se dhe i knasht atë shpirtrisht,
dhe e bënd atë që t'i përjetoj të gjitha ato ibadete që ai bën në hajj. Prandaj neve shpërtimisht do të flasim për disa nga udhëzimet e ritualeve të haxhit në mënyrë që haxhiu jon kur ta bëj haxhin ta shijon atë dhe të kënaqet shpirtërisht duke e bërë haxhin e tij. I nderuar i vëllezër, një prej farzeve të haxhit është veshja e ihramit, ose realisht është bërja e niyetit që rezulton gjithashtu me veshjen e ihramit. Nëse neve do e shohim formalisht veshjen e ihramit, nuk do të shifshim vetëm se pikë pelerina që i veshën haxhiu të parta, njërën në pjesën e poshtme të trupit të tij dhe tjetrën në pjesën e sipërme të trupit të tij. Kjo është pamja formale, mirë po udhëzia e veshjes së ihramit është shumë e madhe. E para, përmes veshjes së ihramit manifestohet vllazëria në mesin e muslimanëve. Të nderuar vëllezër, në haxh me miliona musliman nga të gjithë anët e botës, me veshje të ndryshme, me tradita të ndryshme, të gjithë ato kur vinë në haxh e veshin vetëm një veshje, e që është ihram. Për të na treguar neve se të gjithë ne jemi vëllezër mes vetë. Për mes kësaj realizohet ajeti kuranor ku Allahu Xhelleshanu thot innamal mu'minuna ikhwa. Me të vërtet besimtarët janë vëllezër. Këtë vëllazëri e përjeton dhe shijon haxhiu atëherë kur ai e veshën ihramin e tij. Prandaj të nderuar vëllezër, nëse ti e ke vesh ihramin tënd dhe ende nuk e don, nuk e shikon tjetrin si vllahun tënd, atëherë ti je se ke problem me imanin tënd. Dhe çdo një besimtar, qoftë në haxh apo jashtë haxhit, nëse nuk e shikon tjetrin si vllahun e tij, le ta ditë, le të jetë i bindur se ai ka problem me imanin e tij. Sepse Allahu Xhelleshanu ka thënë besimtarët janë vëllezër. Prandaj neve si besimtar duhet që besimtarin tjetër ta shikosh si vllahun tënd. Duhet që atë tjetrin t'ia duash atë mirë që ia don vetvetes tënd. Duhet që për tjetrin të mendosh mirë siç mendon mirë për veten tënd. Kur të arrish këtë, atëherë ta dish se ti je me të vërtetë prej atyre që i shikon besimtarët tjerë si vëllezrit tuaj të përmesar ke bërë përsosjen e imanit tënd. Prandaj i nderuar i vëllezër, përmes veshjes së ihramit manifestohet vllazëria në mes muslimanëve. Përmes veshjes së ihramit manifestohet barazia klasore. I nderuar i vëllezër, kur haxhi veshën me ihram. Na falni pa për këtë zonë derisa të rregulloj mikrofon. Kur haxhi të nderuar vëllezër veshën me ihram, dëshmoj se ato janë të gjithë të barabartë para Allahut xhënëshar. Ati nuk ka dallim, je i pasët apo je i vartë. Nuk ka dallim, ati je milioner apo je prej atyre që menzi se e siguron kafshatën e bukës tënë. Të gjithë të nderuar vëllezër kur janë në haxh janë të barabartë. Edhe i pasuri, edhe i vartë. Edhe sundimtari, edhe i sunduari, të gjithë janë të veshur njëjtë. Për arsye se realisht të gjithë para Allahu Xhelleshanu jemi të barabartë. Të Allahu Xhelleshanu nuk ka dallim, je i pasur apo je i vartur. Të Allahu Xhelleshanu nuk ka dallim, je i bukur apo je i shëmtuar. Të Allahu Xhelleshanu më i vlefshëm është ai i cili është më i devotshëm. Inna akramakum 'inda Allahi taqwa. Më i miri prej juve të Allahu Xhelleshanu është ai i cili është më i devotshëm. Sepse Allahu Xhelleshanu thot pejgamberi alayhissalam, nuk shikon në pamjen tuaj. Allahu Xhelleshanu nuk shikon në trupat dhe në pasurinë tu. Nuk shikon Allahu si shtam, je i bukur apo nuk je i bukur. Je i trash apo je i dobë. Këto Allahu nuk ti shikon. Nuk shikon Allahu Xhelleshanu nëse a je pasanik apo je fukara. Këto neve i shikojmë si njerëz, mirë po ata Allahu këto nuk kanë vlerë. Shpeshherë neve mendojmë se nëse dikujt Allahu i ka dhënë pasuri, kjo është shenjë se Allahu e don atë. Dhe themi se si kur Allahu mos e don të filanin nuk t'ja jep dhe ketët pasurin. Mendojmë se nëse Allahu dikujt i ka dhënë fukara lëk, se Allahu nuk e don atë. Sepse si kur t'a don të Allahu nuk të sprovon të me këtë që e ka sprovu. Nuk është shu të Allahu Xhelleshanu. Mund që Allahu Xhelleshanu dikën të don shumë dhe e sprovon me fukara lëk. Mund të Allahu Xhelleshanu dikën nuk e don, përshka të gjunave të atia dhe i jep pasurin. Për arsye se si shtot pasur Allah, pejgamberi alayhis salam
bëhet pasurie e ti se bep që Allahu ati i kja shtone dhe më tepër të një. Pra ndaj i dëruarit pa, Allahu gjende shanu të shikon të pejgamberi a.s. në zemrën tënë, shikon Allahu gjende shanu në zemrën tënë dhe e ketë të mbushrat me iman apo jo. Shikon Allahu gjende shanu në zemrën tënë, a i donë të gjithë ashtu si e donë vetë vetën tënë. Shikon Allahu gjende shanu në punë tuje, a janë punë tuja në përpushmëri me urdhnin Allahu gjende shanu. A janë punë tuja në përpushmëri me sunetin e Resulallahit a.s. Pra ndaj neve kër e veshëm i hramin tonë, këtë mësim e marë, se të gjithë para Allah u t'jemi të barabarë, i pasuri dhe fukaraja, të gjithë para Allah u t'jemi të njëjtë, dhe nuk ka dallim njëri prej tjetrit të Allah, vetëm se në devotshmërinë e tij, vetëm se në imanin e tij dhe në takvallahun e tij. Pastaj i dëruari pla, kër i veshën haxhiu i hramin e tij, i veshja i hramin duhet t'ja kujtoj ati ditën, kur ai të ja dërzoj shpirtin Allahu Gjendëshanu. Veshja i hramit është e njëjtë si kurse veshja i gjefil. Përbohet si shtam nga ti pjesë edhe ato të barda si ku gjefil. Dhe është interesante se haxhiu para se ti vesh i hramit duhet të pastron trupin e ti, ashtu si që i vdekur i duhet pastrohet para se mbulohet me gjefilin e ti. Dhe kjo na tregon neve i ndëruar i vllase, jeto sa dush një ditë do vdesë. Ashtu si që e këshilloj Gjibrili a.s. për nga mërën a.s. Tha jeto sa dush një ditë do vdesë, jeto 70 vjetë, jeto 100 vjetë, sa dush jeto? Një ditë pa me jadërzu shpirtin Allahu qare nuk i. Puna që ka dush një ditë do apë shlogari për Allahu Gjendëshanu. Këtu kërkush nuk pjetë më sërve këtë farë namazë. Kërkush nuk pjetë më sërve e dhënë se gjatën e pasurisë tënë. Mirë po mësaro, se ka një ditë kur dalish para Allahu Gjendëshanu dhe do japë shlogari për punët tuje. Dhe dua e kënd të duash, i tha Gjibrili a.s. për i gamberit, dije se një ditë do të dahash për ati. Dije se një ditë qdo i dashur do të ndahem nga i dashur i ti. Pra ndaj kur ta veshish kjefin e i hramin tënë, kujtoje ditën kur dhe i lash dunjan tënë, kur dhe i adërzoj shpirtin tënë Allahu Gjendëshanu. Haxhiu kur i veshën i hramin e ti i dëruar i ma, i nxjerr të gjitha bukuritë e dunjas, i nxjerr nga trupi i ti të gjitha të mirat e dunjas, dhe nuk veshën vetëm se i hramin e ti, për të treguar neve i dëruar i ma, se do të vijë një ditë kur gjitha të mirat e dunjas në dunjatë i na, dhe me vete nuk kemi me marë as një sen tjetër vetëm se punën tonë. Pra ndaj ka pejgamberi a.s. Kur të vdes njeri u tre gjëra e për cilin të vdekurim deri pe parë, e për cilë atë familje e ti, e për cilë pasurije e ti, dhe e për cilë atë punë e ti. Ditë para ta pejgamberi këthejmë prapë, familje jo t'i ndëruar i mëla të këthejmë prapë, sa të të varosë, pa marë parasirë sa të ka dash baba jo, pa marë parasirë sa të ka dash gjani jo, pa marë parasirë sa të ka dash të vajza po gruja jo, atit kur do të varosin të gjithë do të kanë të vetëm në varin tënë dhe do të thejmë prapë dhe dhe vazhdoj një të tjë. Edhe pasurin tënde që ti e të bove gjatë gjithë jetës tënde, dhe e lash pas tekjes tënde, pas vetës tënde, dhe e ndajnë atë pasurin tënde të rashkintarët tuj, dhe ndoshta asë edhe një falemenderin, asë edhe një duar nuk kam me dhopërti, për kundra zi do të ankohen se pak pasurin ju këllam pas vetës tënde. Atë që dhe e marrësh me vete është puna jote, nëse është e mirë të shpërblesh për atë, dhe nëse është e kej që do të dënohesh për atë. Pra ndaj në momentin që e vesh i hramin tënë të këtë kujtojë, a je pregatitur ti, a ke punuar punë të mirë ati për vdekjen të ndihëruar i platë. Pra ndaj, sa ka njerës të atilë, që vrapimi pas pasurisë i bëri ata që të arrojnë Allah së planu dhe tarë. Sa ka ata atilë që lanë namaz duke vrapuar pas pasurisë? Sa ka ata atilë që edhe zeqatin nuk e dhenë? Nga friga se nëse dhe japë zeqatin do të përpaksohet mu, 1.5% nga pasuria jenë. Sa ka ata atilë që edhe në haqë nuk shkuën se thamë, nëse shkuën në haqë një 5-6 euro do në haqitën. Subhanallah, i lanë të gjithë të obligime që i kajnë dhe Allahu Gjendëshanu, vetëm se duke vrapuar pas përbimit të pasurisë, a harua se një ditë pasuria jote do t'ngele në dunjanta. Pra ndaj të regon një prestirës me islam, një ngjarje shumë interesante të ndërruar nëzë.
thot më tregoj një prevdezërve të mi që merët me rukje, me shërimi e në smurve me kuran dhe me sunet. Thot ki shoki im, një natë në orët e vona të natës, më thire në telefon, thot, një familje e cila ishte famshme, një familje e cila ishte autoritative dhe shumë e pasme, dhe më thanë se duhet të vish në shtëpinë tonë, ti këndosh rukje babës tonë, së është shumë i smurë. Thot shkova unë dhe kur hina në shtëpinë atyre që ka të shokë, palat që nuk isha pas një ema për parë. Dhe shihe shte thot në fitira e atyre njerëzve që jetojnë në shtëpi, mirësi të Allahu që të shokë. Thot me informuar mua gjemë se baba i tyre ishtë i smurë nga kancerë. Nuk ka shpresë për shërimin e ti. Mirë po thot ti të i bësh rukje vetëm që ajnë qëtësoj shpirtrisht. Para thot se të hitë të i smundi me informuan gjemë se baba nuk tim kur një sen për smundin e ti, pra ndaj po s'ka bot ti kalzojsh se ndosht ajnë të të breket më shumë. Hira thot të i smundi të baba i tire që nuk i kishte të i kalu 50 vjetë, dhe me thani ishte ndenë në moshën 50 vjeqare të jetës e ti. Thot kur hina unë ati, baba i urdoj gjemë të ti që dalëm nga thonë. Dhe thot, sa po dorën gjemë të ti nga dhoma, ki i smundi, thot, filloj të qaj me të madhe, subhanat. Filloj thot të qaj si kur se fmi, unë thot, u mundova t'i japa ti ka i rrët, mirë po tha, ti o hosh nuk ma ti halin te. Thot, i bëna 50 vjetë dhe asë njëherë Allah në seshte nuk i rrash. Thot, kej këtë pasuri që Allah më ka dhonë, kur më këshilani shok të mi, o vlajen, beri seshte Allah u qenë në shanë, u thoj shatire do t'i bije sesh dhe Allah ku t'i bëjt 6 vjetë. Kur më thonin mu, jep se qatë ka pasuria jote e madhe që Allah të ka thonë. Tha u thoj shatire do jep se qatë ku t'i bëjt 6 vjetë. Dhe ja Allah u qëtë në shanë më ka sprovu me një smundin, që dita ditës bëhet me ranë, e ndë pa më si bëhë unë 6 vjetë. Pra ndaj tha këtë e qatë, se kam krijuar shumë pasuri, mi po i lash anësh gjitha i badet dhe mi. Tha unë mundova t'i jap ka i ret i thash, o pa, elhamdulillah, Allah t'ka dhamë pasuri. Do shta, edhe nëse vdes fëmijët e juaj nga pasuria jote, do të ndërtojnë xhami dhe do t'japën nga pasuria jote nga hajrat, dhe do shta për hirtë asaj, Allah t'ka shpërblen. Tha, aj, tha, më sluaj ashtu. Tha, të mbram, kishin ardhur gjemë të mi të më vizitojnë. Dhe unë, thot, ushtira kise flejë, dhe thot, kaloj një kohë dhe gjemë të mi, ku me ndua se mund ka zonë gjumi, filluan, thot, me zbetet, bisedojnë rrëth ndarjes të pasuris. Njënën thonë të unë dhe e marrë filan ndërtesën, qetëri thonë të i unë dhe marrë atjetër. Thot, filluan për lahën për ndarjë në pasuris, duke qenë halau në qalë. Pra ndaj, thot, qëpar hajri mund presë më prea ti. Indëruar i vëmë. Pra ndaj, neve, kure veshëm një hramin tonë, këtë duhet të kujtojnë. Do të vijë një di që pasurin tonë dhe elam dunjan tonë. Mirë po ti realisht, a ke pregaditur diçka për ditën e takimit tënd me Allahun subhanu ve teala. Nëse Allahu xhelaluhu ka dhënë pasuri, mundohu që këtë pasuri që Allahu ta ka dhënë, ta shfrytëzosh për ta kënaqur Allahu xhelaluhu. Mundohe ta shfrytëzosh pasurinë tënde që për mesaj, s'paku ta fitosh xhenetin Allahu xhelaluhu. Të nderuar vëllezër, tregohet se në kohën e Resulullahit alayhis salam, për të kuptuar neve se si ishin sahabët e Resulullahit, ata pasurinë e tyre nuk ishte pengesë që ato t'i bëjnë ibadet Allahut. Përkundrazi, pasurinë e tyre arxhonin për të arritur drejtsinë Allahut xhëlalushan. Në kohën e Resulullahit, një jetim që i kishte vdekur atij baba, donte të rregulloi kopshtin, oborin e shtëpisë së tij. Mirë po me një herë apër shtëpisë të ti ishte një pen që ishte e këshisë të ti, nuk ishte ati. Dhe ajo pen e pengon të atë për të regulluar u borën e ti. Shkoj ki jetim të ki sahabi. Tha o vlauje, ama shet të apem në tante sepse më pengon për të regullu u borën. Tha jo, tha nuk të shet. Tha po ama falë atë për hirë të Allahu, tha jo nuk të falë. Dhe shkoj ki jetim të pengamberi alej sëratë o sëram të ajarë së plama dhe ja tregoj pengamberi në gjengjën e ti. Pengamberi e thili kushinë ati jetim i thohë lauje. Aja falë këti jetim i pëmën tënë për arsije si i pengon për të asgjeruar, për të regulluar po borën e ti. Tha jo, ja Resulullah nuk ja jo. Pengamberi edhe njëherë e pyrti, tha aje pëmën tënë dhe këti jetim. Tha prap jo, ja Resulullah nuk ja jo. Tha
nëse ti ja jep këti këtë pemë, këti jetimi, unë të premtoj se Allahu Xhelalushanu do t'jape një pemë në xhenet. Ki përsëri tha, jo ja Resulallah, unë jam i nevojshëm për këtë pemë, subhanallah. Ka të atil, si ki sahabi, ka të atil shumë nga besimtarët, që ju dhimët pasurije dhe nësi duhet jepe pasurije, fiton xhenetin, pra pasurija është me dashur. Prezenta ti ishte dhe një sahabi Resulallahit, Ebu Dahda. Ai kur e ndëgjoj këtë biset, tha ja Resulallah, nëse unë këti jetimi a jap këtë pemën, a më premton ti mu një pemë gjithashtu në xhenet, tha pejgamberi Aleyhisselam po të premtoj. Atëherë Ebu Dahda shkoj të ki njeri, tha o vllau jem, a e din kopshtin tem që e kam Medinë? Tha ki, e kush nuk e din kopshtin tem, është prej kopshteve më të mirat Medinë. Tha pajtohesh që unë të ta jap kopshtin tem, me 60 drunja hurme për këtë pemën. Tha, ta dëshme mu, ta jo vallaj, ta jap kopshtin tem me 60 drunja për këtë pemën tanë. Tha pajtohë, e mori Ebu Dahda, atë pemën dhe jadha hurmën, e jadha kopshtin e ti. Dhe shkoj të Resulallah, e Resulallah, dhe ja Resulallah, unë e kom lejt atë pemën dhe javali këti e ti. A ma premton ti mu tani një pemën në xhenet, tha pejgamberi Aleyhisselam, tha jo një pemën në xhenet. Po të premtoj, aq druz në ka pas kopshti jonë, aq pemë të premtoj në xhenetin Allahu Xhelalushanu. Dhe ki i gëzua shkoj të kopshti ti, e thiri bashortën e ti, tha oj gruja e, ti këtë nga kopshti dhe meri fmi tonë, për arsije se këtë kopsht e kam shqipë. Gruja tha e kuja ke shqipë, kur ki është kopshti me i mirë me ti, tha ja kam shqipë Allahu Xhelalushanu. Për shdo dru në kopshti tonë, Allahu në ka premtuar një pemë në xhenet. Gruaja e ti, besimtare, si kur ki sahabi, tha, Allahu shpërbleft, sa tregti të mirë që paske po. Pra i ndëruar i ma, veshja i hramit këtë da kujton, se do të vije një dit kush bukurimet e dunjas, pasurin e dunjas dhe lësh dunja, dhe me vete nuk ke me marë asgjë, vetëm se punët tuj. Pastaj i ndëruar i ma, ka gjitë ku shkojnë në haq, qëndrojnë në Arafat, dhe qëndrimi i Arafatit, nëse e shikojmë përsëri formalisht, nuk na jep do një kuptim. Thjesht haxhi qëndroi në Arafat dhe kaq. Mirë po realisht, urtësia e qëndrimit në Arafat ja kujton besimtarit ditën kur ai të qëndroi para Allahu Xhelalushanu. Të gjithë besimtarët në ditën e Arafatit duhet me patjetër të qëndrojnë në Arafat. Dhe kjo na kujton ditën e mahshërit, atë ditë kur gjithë njerëzit nga i pari te i fundit do të rinjallën dhe do të dalin para Allahu Xhelalushanu. Pra ndaj, teksa haxhit qëndroj në Arafat, dhe teksa ti e tin sa haxhit qëndroj në Arafat, mendoj për ditën tënde kur dalish para Allahu, kur do të qëndrojsh para Allahu Xhelalushanu, mendoj a thua va, si do e takojsh Allahu Xhelalushanu, dhe e takojsh Allahu duke qenë Allahu i knaqet me ti, apo do e takojsh Allahu Xhelalushanu duke qenë Allahu i dhruar me ti, duke mos e dashtë Allahu takimin e ti me ti. Pra ndaj, mendoj këtë gjë i ndëruar i vlatë, teksa që ndrua në Arafat. Ka prej atyre që thot pejgamberi Aleyhisselam, për ditën e kiametit, do të qëndrojnë në hije në arshin të Allahu Xhelalushanu. Thot pejgamberi 7 llojet njerëzve në ditën e kiametit, do të qëndrojnë në hije në arshin të Allahu. U dhehet si i drejt, i riu i cili është rritur në nështrëshmërin të Allahu. Njeriu zemra i cili të është e lidhur me xhamin, dy njerëz që duhen mes vete për hir të Allahu Xhelalushanu, pa asnjë interes dunjar. Një njeri, një i ri, që i ka ardhur atij një grua e bukur, fisnike, autoritative, dhe ka kërkuar prej tij që të bëjë zina me, dhe ai ka thonë, unë i frikohem Allahu Xhelalushanu. Një njeri i cili ka dhënë sadaka dhe i kam qep atë, ajtë sa i gjatë e ti nuk e din se që ka dhënë e majtë e ti. Dhe një njeri i cili e përmendën Allahu në vetmin e ti, u e fatat ajna dhe i rjedhin lot nga sytë e ti. Këto njerës do t'jenë ditën e kiametit në njërë në ashtë të Allahu Xhelalushanu. E ti të i sa qëndrojnë në Arafat me ndojë, a thua fatë do t'jesh në këto grupe që të qëndrojnë ditën e kiametit në njërë në ashtë të Allahu Xhelalushanu. Apo në lësfat, Allahu në ruaj, do t'jemi prej ata që në ditën e kiametit, Allahu Xhelalushanu asë nuk do të shikoj, asë nuk do të flasë, asë nuk do të pastrojnë nga gjuna e tuja, dhe do të dënanë Allahu Xhelalushanu me dënim të thimshëm. Në cilën pjesë, në cilën kategori do të bëjmë pjesë?
Andaj dha pejgamberi alayhis salatu wassalam kur na tregon neve për disa njerëz që na ditën dalin para Allahut, Allahu do i dënoi me dënime të dhimbshme. Ka thënë pejgamberi alayhis salatu, tre lloje të njerëzve, Allahu xhelleshan në ditën e Kiametit nuk i shikon ato. Nuk i uflet atyre, nuk i pastron ato nga gjunahet e tyre. Dhe për ato Allahu ka përgatitur dënim shumë të rënd. Kush janë ato? Tha pejgamberi alayhis salatu, udhëheci zullumqar. Udhëheci cili ka qenë gënjeshtar, e ka mashtruar popullin e tij, ky njeri do ta ketë këtë dënim ditën e Kiametit. Pastaj tha pejgamberi alayhis salatu, një plak i cili ka qenë i pandeshëm, një plak i cili ka qenë amoral. I nderuar i vëllah, të jesh plak në Islam do të thonë të kesh respekt të madh, të kesh respekt në mesin e muslimanëve dhe të kesh respekt edhe te Allahu xhaleshan. Tha pejgamberi alayhis salatu, kush nuk i mëshiron të vëjë të veçlin tanë dhe nuk i respekton pleqet tanë nuk është për ne. Tha pejgamberi alayhis salatu se një plak i cili është dhinjur, është plakur në Islam, ditën e Kiametit nga ftyra e tij do dalë burr. Pra plaku ka respekt madh te Allahu xhaleshan. Mirë po nëse ki plak është i pandeshëm, është i pamorashëm, atëherë edhe dënimi i tij te Allahu xhaleshan është shumë i dhimbshëm. Pastaj tha pejgamberi alayhis salam, nuk di flas Allahu edhe atij i cili është fukara, mirë po me një mënyrë. Ai i cili është fukara dhe çallëngji, çallëmin me ndjemasin Allahu xhaleshan nuk e don. Prandaj tha pejgamberi alayhis salam, ditën e Kiametit të gjithë mendjemdhejt do shëndrohen të vogjë të vegjën sa një grit, edhe atë do shëndrohen të vegjën në formë të njëri dhe do të vjen atyre poshtrimi çdo anë. Pastaj tha pejgamberi alayhis salam, tre llojet njerëzve Allahu xhaleshan gjithashtu nuk ju flet ditën e Kiametit, nuk i shikon ato, nuk i pastron ato, dhe për ato Allahu xhaleshan ka përgatitur dënim të dhimbshëm. Kush janë ato? Tha pejgamberi alayhis salam, ai që nuk e respekton prindrin e tij. Pastaj tha ato gra që ju ngjajnë burrave, ato gra që ju ngjajnë burrave në fjalë, ato gra që ju ngjajnë burrave në veshje. Nëse doni ta dini se si janë gra që u ngjajnë burrave, dilni rrugëve të qytetit tonë dhe do i shihni se si u ngjajnë. Të gjitha gratë tona janë të veshura sikurse burrat, vetëm se me tesha pa kusht. Subhanallah. E këto thot pejgamberi asram, Allahu nuk i shikon, nuk i fal, nuk i pastron dhe nuk i flet atyre dhe i dënon ato me dënim të dhimbshëm. Edhe i fundit tha pejgamberi asram, ai i cili është dojuz, ai i cili nuk ka xhelozi për gruan e tij, ai i cili nuk ka xhelozi për vajzën e tij, nuk ka xhelozi si i veshën gruaj, nuk ka xhelozi si i veshën vajzë, nuk ka xhelozi se kur i vjen vajza në shtëpi, nuk ka xhelozi se më kën shoqërohet vajza e tij, ky njeri në ditën e Kiametit do pejgamberi të i kitë këtë dënim. Pastaj tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, ai njeri i cili është betuar rreshëm në tregtinë e tij, do me thonë ai i cili është marrë me tregti dhe është betuar rreshëm në tregtinë e tij, ditën e Kiametit do e takon Allahu duke qenë Allahu i dhruar me të. Sa ka prej tregtarëve tonë sot që kur del në pazar, një thes me speca me vdej, e shej ka zbukuruar për jashtë, e pyetën ata, janë gjithë kështu, thotë po vallahi gjithë kështu janë. Ku shkon shtëpi e shes se gjithë e thesit është e kanë. Ki njeri i dëruar i vla, ndoshta ka fitu pa pasuri, mirë po në ditën e Kiametit dhe takoj Allahu në gjendëshan, duke qenë Allahu i dhruar me të. Pra ndaj, kur qëndrojsh në Arafat, këtë me ndoj i dëruar i vla. Qëndrimi të në para Allahu në gjendëshan, me qëfar fëtire dhe takojsh Allahu në subhanu me ta. Dhe kjo dhe të bënd që ta shiojsh haqin të. Kjo dhe të bënd që ti shiojsh ritualet e haqin, dhe kjo dhe të bënd që këthesh nga haqin, këthesh me një qëtësi të madhe shpirtrojnë. Kur këthesh nga haqin, këthesh i lundur. Kur këthesh nga haqin, të të marë në madhe që këshë prapë në haqin. E ti një saka prej atyre haqime që e kam përjetuar haqin këtë forë, dhe të vallahi me më dhonë mundësia, qdo vit të shkojnë haqin të shkojnë. Pse? Se ki është knash në haqin e ti. A i tjetëri që ka shku në haqë si shta me zemër tëftohet, thot ma i shalla asë njëherë ku të më bënë zoti që. Edhe kjo shenë se Allahu xhaleshan ati, dhe me thonë, nuk e ka bo haqin ka bu, nuk ka gjenë haqin ti haqë me bru. Pra ndaj përshka të kohës në evin shalla, do të vazhdojmë edhe në gjuman e ashme, e lusim Allahu xhaleshan që ata që shkojnë në haqë, Allahu të abën ka bu, dhe se ata që nuk kam pas mundësi si
njët, Allahu Gjellëshara, inshallah, u amunzon që vitët e ashme, edhe ato të vizitojnë shtëpinë, Allahu, walhamdulillahi, rabbil alamin, lillahi, fatiha.